Të dashur më krishtin dhe miqë të ungjidit sot në ungjidin si pas Mateut, të zëjmë nga kapitulli 6, vargu 1 dhe në 13. Shikoni mos bëni lëmoshën tuaj për para njerëzve që të shini nga ta, në mos nuk keni pak pra në ati tuaj që është në qejtë. Pra, zoti krisht fletë për lëmoshën, një gjë shume për qyrë nga përëndia, por në qosa e nuk bëhet mirë, përëndia nuk e pranon. Pra, zoti krisht të rejqë që do t'jemi të, të kujdeshëm nga tundimi për t'a bërë lëmoshën në mënyrë publike, për të marrë pëlqimin e njerëzve. Pra, nuk janë veprat që Perëndia dënon, por është motivi që i shtyn veprat. Pra, duhet jemi të kujdesshëm që gjithçka që ne bëjmë duhet ta bëjmë për lavdinë e Perëndis, jo thjesht për egon ton, e cila tregohet në veprimet tona për të trequr vëmendjen e tjerëve aq më tepër për të marrë edhe miratimin dhe lavdërimet e tyre kur të bësh pra lëmoshën mos fishkëllde për parateje si që bëjnë hipokritët në për sinagoga e në për ullë që lafdrohen nga njerëzit me të vërtet po i them juve se ata e kanë marë pagën e tyre. Na duket pak e qudishme se si njeri i cili kërkon të bëj lëmosh, pra është një sakrific, por këte e bën në mënyrë e, demonstrative duke fishkëllyër për të rejqur vëmëndjen e njerëzit. Uh, nuk janë vetëm njerëz të asaj kohe që bënin këto veprime në për sinagoga ose në tempull, por dhe sot ka njerëz në kisha, të cilët hedhin lëmoshën e tyre përpara njerëzve ose për shembull edhe në arkat e kishës, duke bërë këtë në mënyrë demonstrative, duke qëndruar atje që njerëzit i shohin ose duke bër zhurm për të tërhequr vëmendjen. Pra këta njerëz që bëjnë këto veprime tashme kanë marë pagën e tyre, sepse përëndia nuk ishë problem këta njerëz aq më tepër nuk e pranojnë lëmoshën e tyre që nuk është hedhur për perëndin, por është hedhur për egon e tyre, pra vet miratimi i njerëzve, vet lavdërimet e njerëzve është një farë mënyre paga që kanë marr ata njerëz. Por Zoti mëson, por ti kur të bësh lëmoshën, le të mos e marr vesh e majta jote se ç'bën e djatha jote, që ti jetë lëmosha jote fshehurazi dhe aty që shef shehurazi, ai do të shpërblej ty haptas. Pra Zoti Krisht mëson se si duhet bërë lëmosha e pëlqyer nga Perëndia Ati. Dhe kjo lëmosh duhet bërë në mënyrë të fshehtë. Zoti përdor një figurë të gjallë të folurit, pra na tregon se si një dorë zot do marr vesh se ç'bën dora tjetër, për treguar se ne duhet përpiqemi me të gjitha mënyrat që lëmoshën ta bëjmë fshetas sa të jetë mundur nga ne. Patjetër që ne nuk duhet ta keq kuptojmë këtë varg dhe nuk duhet të mendojmë se asnjëherë lëmosha nuk do të në mënyrë publike, sepse ka raste që bëhet në mënyrë publike dhe veprat që ne bëjmë shfaqen edhe publikisht, por problemi është motivi i zemrëson. Pra, duhet të shikojmë brenda vetes çfarë motivi kemi. Pse po bëjmë këtë lëmosh? Pse po japim një lypsi? Pse po hedhim në arkat e kishës? Pse po e bëjmë këtë vepër? Po e bëjmë për lavdinë e Perëndis, po e bëjmë për këta njerëz që janë ikona të Perëndis, po e bëjmë për tempullin e Perëndis apo e bëjmë për veten tonë. Dhe aty që shef Sheurazi, Do të kuptojmë se Perëndia është i ku do dhe syri i Perëndis i sheh të gjitha gjërat, pavarësisht se është i padukshëm për neve dhe ai do të shpërblej të haptas. Ktu flitet për ditën e gjykimit të madh, ku Perëndia do të shpërblej në mënyrë të hapur, të dukshme si për personin i cili ka bërë një vepër të mirë, por dhe për gjithë njerëzit e tjerë, të cilët do të shikojnë se si do shpërblejnë njerëz të cilët i kanë bërë veprat e tyre fshetas, ë larg syve të njerëzve, pa marr miratimin e njerëzve, por që Perëndia i mban mend të gjitha, i ka ruajtur këto lëmosha në arkat qellore dhe atë ditë në mënyrë publike të përbotshme do t'i shpërblej këta njerëz. Më poshë Zoti mëson se si duhet lutemi. Edhe kur të falesh, mos i si hipokritët sepse ata duan të falen duke ndenjur në për e në për cepat e rrugve që tu duke njerëzët. Me të vërtetë po ju them, juve sa ata e kanë marr pagën e tyre. Por Përsëri Zoti i tërheq vëmendjen për lutjen, e cila është një nga dhuratat më të mëdha që Zoti Perëndi i ka dhënë njerëzit, por që edhe lutja ka rrezik të bëhet keq dhe mos marrim atë çfarë kërkojmë. Pra mund të bëhet me hipokrizi, ashtu si Lemosha, për të kërkuar miratimin e njerëzve, që njerëzit na shikojnë si njerëz të përshpirtshëm, njerëz të devotshëm, njerëz besimtar dhe kështu ata ëm basnes të thon fjalë të bukura, fjalë të pëlqyera për veshët tonë. Por në një farë mënyre këto fjalë nuk janë të perëndis. Dhe ne duhet të presim fjalën e perëndis sepse lutja që ne bëjmë në tempull ose në çdo vend është një lutje që drejtohet perëndis dhe ne duhet marrim miratimin e perëndis dhe jo miratimin e njerëzve. Në qoftë se neve këtë e kemi bërë për para njerëzve për të dukur për para tyre, bol opinioni tyre të është një pak që ne kemi marë, këshu që edhe lutja ë, humbet dhe nuk ka asë një vlerë. Dhe zotim son, por ti kur të falesh, hyrë në dhomën tënde dhe mbyllë e derën tënde, e falju ati tënë që është në të fshetë, dhe ati ytë që shef sheorazi të të pagoj të haptasi. Pra, Zoti përsëri na thot se dhe lutja duhet bëhet në mënyrë të fshehtë, futur në dhomën të ndëj, mund të kuptojmë në dy mënyra, edhe në një vënd të fshet, larkë syve të njerëzve, por edhe brënda dhomës së shpirtit tonë, pra në zëmërën ton. As njerën e nuk duhet të keqë kuptojmë këtë pjesë të shkrimit, e, duke e, mos qënë dhe akord me lutjet e përbashta që bën kisha, sepse edhe aposojt, edhe të kështerët e parë, mblidëshin së bashku dhe luteshin në mënyrë publike, por dhe kisha ën vazhdon lutjen e përbashkët në mënyrë publike. Por gjithçka flitet për motivin e lutjes. Pra për çfarë bëhet kjo lutje? Për çfarë shkojmë neve në kishë? Për çfarë uh, i drejtojmë syt dhe duart tona drejt Perëndisë? Për pëlqimin dhe miratimin e njerëzve apo për të pasur komunikim me Perëndinë? Dhe përsëri Zoti thotë që aty që shef Sheurazi, do të pagoj të haptas. Pra ashtu si syri i përëndis i shikon të gjitha veprime tona, lëmoshën ton, ashtu dhe veshë i ti dëgjon të gjitha lutje tona, është një vesh i fshet, por përëndia një dit do të na bekoj haptazi dhe kjo ndohë edhe një jetën e përdiqme që bëjmë, sepse në lutemi të këpërëndia dhe përëndia na jepë dhuratat e ti në, si shpirtrore edhe nga trupore, edhe shoqirore, në mënyrë të hapët dhe kështu ne shikojmi se vërtet jemi të bekuar nga përëndia. Por, përëndia si shtash ka lën një dit ku të gjithë do t'i shpërblej në mënyrë të hapëtës dhe këtu flitet për gjyqin e madhë. Dhe Zoti vazhdon dhe thot, edhe kur të faleni, mos toni fjalë të tepërta si kombet, sepse pa se me fjalët e shumta të, të tyre do dëgjohen. Pra, kombet ose paganët, ë mësoni fjalë për mëndsh, fraza, të cilat ishin rituale magjike dhe mendonin se me anë të këtyre frazave të përsëritura, ë, ndonjëherë edhe pa kuptim për veten e tyre, ata do t'i bënin për vete perëndit. Kjo ishte një tallje që djalli i bënte këtyre njerëzve të cilët luteshin në tempujt e tyre, pra në e, tempujt pagan. Por një besimtar i vërtet i cili ka vetë dije se kush është perëndija dhe çfarë kërkon perëndija, nuk do të lutet si një pagan, thjesht duke mësuar fjalë ose fraza përmendsh. Ëh, uh, sepse pa ndenjse me fjalët e shumta të tyre do dëgjohen. Pra, ky ishte mentaliteti që kishin paganët, sepse sa më shumë fjalë, uh, sa më shumë gjeste, ndonjëherë si thash, edhe pa kuptim, ata do të rishnin ë uh, perëndit dhe do të merrnin atë çfarë kërkonin. Mosu u ngjani për atyre, sepse ati juaj e di ç'gjë keni nevojë, para se të hyjni ju prej tij. Pra zotina të rrih vëmendin të mos u ngjajmë atyre. Shpeshherë ndodh edhe në për lutjet tona që bëjmë privatisht, ne i themi lutjet në mënyrë të pavetdijshme, i kemi bërë këto rutin, pra goja jon flet, por mendja dhe zemra nuk kanë vetëdije për ato çfarë po themi. Pra kur të lutet njeriu do të lutet jo vetëm me gojë, por dhe me mendje, edhe me zemër, edhe me kuptim. Ndryshe, e, lutja jon është thjesht disa fjalë të thëna në er sepse ati juaj e di për gjë keni nevoj. Pra, në qovë se neve do të amarim këtë varkë, mund edhe të vequar, mund edhe ta keq kuptojmë, sepse atër do dali një pyetje, në qovë se ati unë i di për qëfar keni nevoj, për qëfar ne duhet të lutemi, por lutja është, si shtash në fjidhim është një nga dhuratat më të mdha, që Zoti Perëndi ka dhënë njeriu, pra ka lejuar njeriu që të komunikojë me Perëndin, me të gjithë pushtetshmin. Këtë nuk e kanë kafshët. Dhe kjo është një nga gjërat që ne na ndan edhe nga kafshët dhe na bën ë uh, kuror të këtij krijimi. Pra njeriu lutet tek Perëndia, i cili di të gjitha nevojat tona, por nëpërmjet lutjes, ë uh, nëpërmjet në, në shtrimit ton, nëpërmjet porulsisë që ne shfaqim me anë të kërkesës son, ë uh, ne vetë për nevojat tona që kemi nga Perëndia, për varësinë që kemi ë uh, ndaj atij. Dhe kjo është baza e komunikimit ton me Perëndin. Perëndia e ka krijuar njeriu të lirë dhe Perëndia respekton lirinë e njeriu. Në qoftë se njeriu kërkon nga Perëndia, Perëndia jep. Por në qoftë se njeriu nuk kërkon, Perëndia nuk jep, ashtu siç na thotë dhe Shën Jakovi, ju nuk keni se nuk kërkoni nga Perëndia. Zoti na mëson tani e mënyrën se si duhet lutemi. Po ju faluni kështu, atë hyjni që jeni qetë, u shëntroftë mbyt, ardh mbretëria jote, u bëvë dëshira jote si një qedha shtum bide. Bukën tonë për diqme jemna neve sot, dhe falë na fajëtona si kurse edhe ne i falin fajëtorët tanë, dhe mos ashtin në ngasir, por shpëtonë nga i ligu se jote ashtë mërëtria, fuqia dhe lavdia në jetë jetëve. Amin. Kjo është lutja zotërore, lutja që Zoti Krisht i mësoi apostujt dhe apostujt ka mësuar dishepujt dhe sot kisha jon e ka lutjen bazë të saj në çdo shërbes ne themi lutjen aty unqi në qell edhe aq më tepër edhe gjat liturgjisë hynor. Është një lutje që të gjithë besimtarët duhet ta dinë, është një lutje që ka mësuar vetë Zoti Krisht dhe kjo lutje e cila ka kaq pak rësqta është një lutje e cila Uh, krijon komunikimin perfekt dhe të përsosur me Perëndin, por i parashton të gjitha kërkesat e domosdoshme që neve kemi nga Perëndia. Aty hyn që e në qiell. Pra Perëndia është në qiell, uh, jo në qiell, në qiellin e cili vesh tokën, por në qiell, në të gjitha vendet është Perëndia, aq më tepër në qiell, në parajs. Uh, pra aty hyn që është në qiell, me anë të kësaj neve pohojmë se përëndia është në qetë, pra sundon qetë, por sundon edhe tokën, sepse qetë janë përmbi tokën, u shenjë të roftë e mërytë, uh, jo se emri përëndisë nuk është i shenjë, por a i u shenjë të roftë në jetën tonë, pra uh, me, i, me veprime tona ne bëjmë që emri përëndisë të lavdërohet, ardhëm bretëria jote, pra ne i lutemi përëndisë që të vim bretëria ti, uh, si në zemra tona, por edhe tek njërës të tjerë, pra mbretëria e Perëndisë të bëhet e përbotshme, u bë dëshira jote, pra ne i lutemi Perëndisë që të bëhet dëshira e tij, si në qiell, ashtu si në qiell, do të thonë bëhet dëshira e tij në mënyrë të përsosur, pra në i bindje të përsosur dhe të përulur nga fuqirat shpirtërore besnike, pra nga angjëjt, ashtu edhe mbi dhe. Pra edhe në njerëzit duhet i përngjajmë angjëve të cilët e duan Perëndin i shërbejnë Perëndis me vullnet të lirë me vetë dije dhe me dëshirë të mirë. Mbasi neve pra bëjmë poimin se Perëndia është i gjithë pushtetshëm, mbasi e adhurojmë Perëndin, mbasi i lutemi Perëndis që të bëhet dëshira ti, pra puna e Perëndis, atëherë fillojmë me kërkesat tona. Bukën tonë përditshme jep na neve sot, patjetër që neve kemi nevojë për të mbijetuar dhe për të mbijetuar është buka, pra nuk kërkojmë gjërat të tepërta, kërkojmë gjërat e domosdoshme, siç është buka dhe çfarë është tjetër domosdoshme, jep na neve sot, ne nuk kërkojmë tek Perëndia uh, për të ardhmen, por sot sepse Perëndia është tani dhe e ardhmja nuk është e jona, por është e Perëndis. Dhe nuk kërkojmë vetëm bukën fizike, por dhe kërkojmë dhe bukën shpirtërore, dhe siç e interpretojnë dhe etrit e kishës, këtu flitet dhe për trupin dhe gjakun e Krishtit, e cila është buka e vërtetë që erdhi prej qielli, që, që kush e ha atë bukë, kur nuk do të ketë uri, dhe kush e pi gjakun e Zotit Krisht, kur nuk do ketë etje. Dhe fal na fajet tona, sikurse edhe ne u afalim fajtorëve tan. Pra, ne i kërkojmë Perëndis të fali fajet tona dhe të gjithë jemi fajtor përpara Perëndis, por çelësi që Perëndia të hapi portën e mëshirës së tij dhe të fal fajet tona të shumta, është që ne vetë të falim ë fajet e fajtorëve tan që janë patjetër të pakta për karshi atyre të shumtave që ne kemi përpara Perëndis dhe mos nështjen në ngasje, Perëndia nuk shtjen në ngasje, por, si shtot dhe Jakovi që të ndime nuk vinë nga përëndia, por ne i lutemi përëndisë mos nështjen në ngasje, pra, mos në lejoj që të bijem në të ndim, për shkak të uh, lakmi son, të ego son, për, për shkak të dopsi son, aq më te për këtu neve shprejemi në mënyrë pozitive uh, mos besimin në aftësi tona, pra, ne jemi të ndërgjësuar që pa perëndin ne nuk mund të shpëtojmë dot, ne shpejt biem në ngasje dhe në tundim, por shpëtona nga i ligu, patjetër i lutemi perëndis që ai të na shpëtojë nga i ligu, pra nga djalli dhe nga kurthet e tij, dhe i vetmi që mund të na shpëtojë është vetëm Zoti Perëndi, jo aftësitë tona, jo fuqitë tona, se jo ti ja as fuqia dhe lavdia në jetë jetë amin. Pra lutja mbyllet me një loksologji drejtuar perëndis dhe aq më tepër për të thënë se të gjitha i takojnë përëndis dhe janë të përëndis, mbretëria, fuqia dhe lavdia, por edhe për të thënë se të gjitha lutje tona nuk kanë themel tjetër veç përëndis pra drejtuar ati. Të gjuat komentin e unë gjithit.